Kaluan vite, kur të lash, ishte dita më vështirë e jetës time. Çdo ditë më mallë për ty zgjohem. Më merr malli për gjithçka tëndën. Traditën, ngrohtësinë, mikpritjen e dashurinë pa fund që ti ke. Të gjitha këto më japin derë e krenari. Rëfimi yt më plot dhimbje e sakrifica më bëri ky që jam sot. Një burr, prind, por edhe një gardian i vendit tim, sa herë që është nevoja. Me frymën që më rritë mua, dua t'i rrisë fëmijët e mi. T'ju mësoj gjithë shka për ty, për historinë, vlerat dhe pasurinë pashtershme që i ruan në thellësinë tënde. T'ju them se me punën tonë të palodhshme dhe të ndershme mund të ndërtojmë vendin që e kemi ëndruar. Mirë se vini në atë dheun tuaj.